Çdo qiraxhi, student apo qytetar që nuk e ka gjendjen civile aty ku jeton realisht, duhet të regjistrohet aty ku jeton brenda datës 28 korrik. Nëse nuk e bën këtë, atëherë do të penalizohet me 10.000 lekë të reja gjob. Drejtori përgjithshëm i gjendjes civile, Bledar Duracaj, shpjegon në një intervistë për Report TV se një qytetar mund të rritë tranzit vetëm 30 ditë. Absolutisht, brenda 30 ditësh nga momenti që ai zhvendos gjendjen civile, nuk ka sanksion apo masë administrative gjob, por çdo gjë është pa pagesë. Studentët që jetojnë në konvikte kanë një kontratë me drejtorinë atje. Me këtë dokument, edhe ai është dokument ligjor i lëshuar nga një zyrë shteti, dhe me kopje të kartës identitetit mund të paraqiten pranë zyrave të gjendjes civile. Duracaj bën apel që qytetarët të shfrytëzojnë këtë kohë për t'u shmangur penaliteteve. Ata qytetar të cilët nuk e zhvendosin gjendjen civile, theksoj brenda afateve të përcaktuara dhe deri më datën 28 korrik, do kenë penalitete të nesmen. Në 29 korrik fillon penaliteti prej 10.000 lekësh. Vetëm 3-4 minuta kohë do humbasi çdo qytetar për të zhvendosur gjendjen civile. Drejtori i përgjithshëm i gjendjes civile thotë se do të ketë verifikim të imtësishëm për çdo që shmang këtë detyrim. Besoj që ka perënduar dhe po perëndon koha kur shteti nuk di ku i ka shtetasit e vet. Mekanizmat që shteti të marrë vesh nëse ti shmangesh një detyrim ligjor janë të shumtë. Çdo qytetar me një dokument që e lidh me banesën, pronsin apo kontratë qiramarrje dhe me një kopje të kartës së identitetit duhet të paraqitet vetëm në zyrën e gjendjes civile në zonën ku banon, jo në atë ku ka gjendjen civile. Për të përballuar fluksin, zyrat e gjendjes civile do të punojnë edhe në fundjavë.